Nëse keni qef me pa që çuditet pik çuditja, shërë në qëtë video. Nëse jo, kalon në videon. Kjo është komplet botox, ka thonë dikush, nuk është e vërtet. Më besoni që s'është e vërtet. Kur një jetën tam s'kom bo as botox, as kom bo filler. Kom thonë atë moment kur e ndjej vetën që kam nevojë për nëj botox ose filler, unë e kom me tregu dhe kam me publiku vetë. Më besoni që s'kom bo. Është gjenetike. Është gjenetike, por edhe kujdesem për veten time. Normal. Shkojmë të ndonjë koment tjetër. O zot ruje tringen, lum familja që Po çfarë botoksi më? Pse pengosin njerin? Kur ymni vet botoks nuk ka bo. Kur ymni vet vetllat si ka bo. Kur ymni vet nuk ndërhyrje s'ka pas. Pinatit e keni, ki gjeloze jeni. Ju, krejt komentet e femnave janë që ka botokse, i ka bo vetllat e ka ndërhyrje. Krejt jeni inatgjore. Krejt për inat e bëni se jeni gjeloze në shpirt. Kush ka bo botoks? Asnjëherë. Sa për pikë çuditën, kjo ta çudit pikë çuditën, jo veç kjo, po shumë shqiptar.